Impjantët e bitcoinit të vendosura në afërsit hidrocentraleve. Glabrus të papërmajtur kuçedra të vërteta të energjisë elektrike. U zbuluan dy në shijak. Ata ishin miniaturë të atyre që janë në afërsit hidrocentraleve. Ata janë absolutisht të lidhur me qeverinë. Askush tjetër nuk mund të marrë përsipër ta shndrojë Shqipërinë në një vend kryesor të prodhimit bitcoinit përveç qeveritarëve. Po, ti mund të prodhosh dhe ti jesh bësh biznes, po me kusht që të lidhesh dhe të paguash energjinë që konsumon një kontejner që prodhon bitcoinet. Ishte Ardian Çela, deputet dhe ish drejtuesi i Keshit dhe deputet i Partisë Socialiste, që deklaroi se digat i zbrazën kontejnerët e bitcoinit dhe çfarë tjetër. Serat e kanabisit. Serat e kanabisit janë që të gjitha të kontroluara nga policia dhe qeveria. Harrojnë ju se ngren kush ser kanabisi pa garanci shtetërore të narkoshtetit. As kërkush. Nuk e bën atë investim. Pra, janë dhe këta dy faktorë që grabisin energji pa fatura dhe që faturën e tyre e paguajnë më të varfrit të Shqipërisë. Faturën e tyre e paguajnë konsumatorët, e paguajnë pensionistët, e paguajnë ata që s'kan, kurse këta me bitcoinin krijojnë, unë nuk jam kundër bitcoinit, jo, nuk jam. Por duhet jetë gjithçka legale. Don të prodhosh bitcoin, shko dhe regjistro. Ky është bërë një problem i madh. Të gjitha fijet çojnë në nivelin më të lartë të qeverisë për bitcoinin. Po. Unë nuk kam fakte konkrete dhe nuk pranoj dhe s'po përmend emra. Por në qoftë se pyet ata që merren me te, ata me gisht tregojnë nivelin më të lartë të qeverisë.